Un bibabay në mëngjesin e sotëm në aksidentin tragjik. Gazetarja e njohur rënqet rjetin me dedikimin e saj. Një aksident tragjik u ka marrë jetën tre personave mëngjesin e sotëm në zonën e bypassit të Rogozhinës. Viktimat janë Tonin Mhilli, 58 vjeç, oficer i burgut të Peqinit, i cili ndodhej në mjetin tip Audi dhe gjeti vdekje në vendin e ngjarjes, si dhe Merushe Koni dhe Bajram Koni, që humbën jetën në spital për shkak të plagëve të marra. Tonin Mhilli është baba i gazetares Balbona Mhilli, e cila ka bërë një sër dedikime shprekse në rrjetet sociale. Pse ihe o ba pa mua? Pse e doje punën më shumë se ne o ba? Pse o komisari jetës ime, o dashuria ime, o dritë, o jeta ime? I le ëndrat në mes, o ba qohu. Shkruan gazetaria e Reporter TV, teksa poston dhe videon me baban e ndjerë.